Goca, shikoni çfarë kam blerë te Fashion Store Tiranë, këtë çantën Gucci, për kush nuk ka mundësi me blej çanta origjinale që bëjnë mbi 2-3 mijë euro, i gjeni këtu te Fashion Store Tiranë, cilësi të parë, super kualitet, shikoni, edhe unë e kam marrë këtu në Dubai, e kam marrë në Tiranë, ke dyqani. Është shumë shumë e bukur, shikojeni edhe ju. Duket tamam si origjinale, kështu që goca nxitoni, edhe çmimet janë super të mira. Unë kam marrë këtë çantën, kam marrë i palë sandale dhe ça kam marrë edhe i palë këpucë Gucci që ishin super të bukura, do i shikoni këto ditë që do i veshë, kështu që nxitoni. Sa shkon dhe me outfitin time. Hop hop. Kështu që shkoni te Fashion Store Tiranë. E gjeni këtu poshtë tagun dhe e keni dhe në Instagram. Ju puth fort.